Është knasi e veçantë sot të marrim pjesë në shënimin e 20 vjetorit e themelimit të Bankës Qendrore të Kosovës, njerëz për shtyllave më të forta në themelet e shtetit tonë. Të ndëruar të praneshum e kujtoj ku 20 vite më parë vum themelet e asaj që sot është Banka Qendrore e Kosovës, ndonë sa të herë me emër tjetër, me mision, me modest. Në duke ishte një hap i vogël, po në mërtë me të vërtet ishte një hap i ma, sepse aty u vun themelet e sistemit të mirëfillt bankar që kemi sot në shtetin tonë. Në këtë rast, dua të shprej falenderim për gjithë themelusit dhe partnerët tanë ndërkumtar, në veçanti Fondin Monetar Ndërkumtar për asistencën teknike që dhanë atë kohë dhe që ndrojnë dhe sot, pra nesh. Me shpallin e pavarësisë e Kosovës dhe miratimin e pakove ligjore, për katëse, filloj një periudhë e re e Bankës Qendrore të Kosovës dhe për zhvillimin ekonomik të tërë shtetit tonë, që nga të herë, Banka Qendrore e Kosovës ka shënuar sukseset e mëdha që kanë rezultuar me rritin ekonomike të vazhdueshme, me stabilitet financiar, me sistem modern të pagesave, me rregullim financiar dhe me ngritjet e kapaciteteve të avancuara mbikëqyrëse. Banka Qendrore e Kosovës ka pasur rol të madh në integrimin ekonomik me vendet e zhvilluara, sidomos me ato të Bashkimit Evropian. Mund të themi me krenari dhe me bindje të plot se në këtë rrugtim Banka Qendrore e Kosovës është model për tërë rajonin tonë. Falë punës profesionale dhe integritetit të BQK-s, janë vetë qytetarët e Kosovës ata që kanë përfituar që nga qasja me lehtë në financimin e delit e stabiliteti ekonomik që gëzojmë. Nga mekanizmet e ndërtuar ka përfituar edhe diaspora, pasi është ndërtuar një sistem financiar që i ka mundësuar diasporës një lidhje më të ngushtë me ekonominë e Kosovës. E përgëzoj guvernatorin Mehmeti, gjithë stafin e BQK-s, guvernatorët e mehershëm dhe gjithë ata që kanë kontribuar në të kaluarën dhe kontribuojnë edhe sot. Dëshiroj të shpreh falënderim për partnerët ndërkombëtar, Thesari Amerikan, USAID, Fondi Monetar Ndërkombëtar, Banka Botërore, Banka Qendrore Evropiane, Gizin dhe shumë institucione tjera për mbështetjen e vazhdueshme që i kanë dhënë këti institucioni. Naturisht, në përvjetor të tillë, duhet të projektojnë dhe sfida që e presin Bankën Qendrore të Kosovës dhe institucionet financiare të vendit. Një nga sfidat, është integrimi me tutjeshëm i sistemi të financiar me sistemet e vendet të zhvilluara dhe plotësimin e gjitha kriterëve të sistemit financiar të Kosovës për të antarësuar në Bashkim Evropian. Po ashtu, sfida është edhe rruajtja e stabilitetit financiar, që kemi edhe ndërtimi mekanizma që do të mbajnë këtë stabilitet financiar. Me përkushtimin dhe aftësit e treguar deri tani, kam besim të plot, se BQK do të jetë në gjendje të përballet me sukses me këto sfida. Jam i bindur se Banka Qendrore e Kosovës do të vazhdoj të forcoj sistemin financiar dhe do të luaj rolin mbikëqyrës në zhvillimin ekonomik, duke promovuar parimet e ekonomisë së tregut të hapur dhe konkurrencës së lirë. Duke uruar për këto suksese, me lejon edhe njëherë që t'ju uroj në 20 vjetorin e themelimit dhe dëshiroj sukseset më të mira.